Rruga e vjetër Shkodër-Vaudejës, e cila kalon përmes njësisë administrative Gurizi, vijon të jetë në të njëjtën gjendje, e amortizuar dhe me gropa të hapura në pjesën më të madhe të saj. Banorët thonë se kanë të vështirë kalimin, ndërsa mjetet e tyre çdo ditë në nështron amortizimin total. Është e vështirë, a janë të pagu taksat, makina dhe të ishet. No, të haqët, të nëjtë, gjanë, të shkujnë. Të, onë kam i makinë e shpia, djali për dikot i rrua, nda, zote mërdësht. Mështi e bësh, më thudi, i ka rrugaj do të shtë si i ka në prej fije, të i lirojt diska ma pak. Po si së një konë me vëtja shë, këtu, të kisha atje, të rruga koti vëtja shë, këtë gropa gropa, të kabran të atje, komplet, komplet e mërzidume. Se edhe mërë të shmë bëgjet, si shkoj, bo për shtë i kam. Për administratorin Pyrin Marku, ky aks prej 3 vitesh nuk ka patur mirëmbajtje, ndërsa tashmë firma e kontraktuar po punon në këtë drejtim, pas rreshtjeve të rënda gjatë ditëve të fundit. Rruga Shkodër-Mjet, siç e quajmë ne, rruga nacionale Shkodër-Mjet, është vërtet që ka patur disa problematika, pasi ka në para 3 vitesh ajo nuk kishte një kontratë mirëmbajtje dhe ka çuar deri në degradimin pothuajse të shtratit të rrugës. Momentalisht firma kontraktore po punon me punëtorët e saj, po vazhdon mirëmbajtja rrugës, çelja kanaleve kulluese në mënyrë që të bëhet sa më i thjeshtë qarkullimi në këtë aks. Ndonëse në Gurtëzi janë vendosur një pjesë e sinjalistikës horizontale, shqetësim në këtë segment mbetet edhe mungesa e sinjalistikës fosforishente, e cila do të ndihmonte lëvizje gjatë natës, ndërsa aksidentet kanë qenë të shumta për gjatë këtij aksi, po ashtu edhe premtimet për ndërhyrje, por në realitet gjendja rrugës është e njëjtë.